A ki kontakt me anisën mo, as keni mo shëshni. A je musliman? Është një pytje cila ka pas shumë bujtë mo. Përshëndetje gjithë dhe mirë suri këtit me një video të re. Qysh pëshini jena në sheshin e bukur të Prishtines, cilën e ka zgotë për parim Roma dhejtë të katedralja. Jena orë sëtë me bu një video shumë ndryshe se sa video tjera. Sëtë këna me bu pytje dhe përgjigje. Qysh pëshini? Po, kërë në entrën maspore, ta një vazhdojna me pytje dhe përgjigjet. Qyshe pot atë intro, a ju pëlqej, shkru një komente nësë ju ka pëlqy intro. Jena të mundu me bu content soma kreativ, jena të mundu me bu sene matreja, kena mu mundu me postu bile ka një vlog njoft, edhe të këshyrum qysht ju pëlqej njuve, edhe qëta që jena të dosh me ndru legacien, me shku mes të Prishtines, në zemër të sheshit, të Zahir Pajaziti. Po para se me shku atje ju lutna, gjithve, sa jeni qëtu, shkëni bëjeni follow në Instagramin të emë, bëjeni subscribe, dhe zë në zilin, edhe bëjeni like këtë video. Komentoni që ka dëni me po video në radhës, ose komentoni qëfarë dush komente, i jeni atë lirë me komentu që atë dojna. Pa ndirit shumë, vazhdojmë. Ka posë shumë kurreshti, shumë pytje, shumë pik pytje ka posë për mu. Qka qysh tek rrëdhë dë nartët, për një moment tash bësi që ardhë koha për me kalëzu që ti kalëzuj në të sekreta dhe nga për veti. Lim, o, ti u bëmë shamalët. Dhe bësi që ka ardhë koha për mjë përgjitë ca pytjeve. Pro, fillimisht dojna mja nisë me pytjen e parë që e kena posë. Par vitja ke nisë YouTube-ës edhe kusht kam bështetë. Në vitin kërë e kom njësë në YouTube-ës, o kom vitit 2015. Qatë kohë për afërsisht. Në atë kohë nuk është që ka bu kërkush kësi lej kontente, kërkush nuk pa të bu YouTube-ës, e për në me YouTube-ja o kom një platformë e rej për të nanë Kosovë, si do mësë për qanelat që dojnë me bu vloga, dojnë me bu challenge-at, cëllë dhe kam bu në Amerike, në shtetet tjera, po të na jo. Të kohë o kom një kohë shumë e shtirë, se për një me u patakon një ndër të partë cëllë ata që më njohin e kanë ditë këtë sen, jem konë një ndër të partë që i kena bu video për YouTube në Shqiptari, edhe konë shtirë se ka posë paragjykime, ka posë bullizimet shumëta, ka posë shumë momente që për me edhe ke menua me lana mes me lana këtë farë pune, po gjithë mund pasioni madhë, gjithë mund ajë mendimi që një ditë kam javlejtë të na jë pune madhe, nuk nga ka nalë. Bështetit e matë modhe e këm posë donatin, familje, shëshnija këtu e kam posë ato të vetën, po shumica krejt e kam posë një paragjikim pëse se kjo budalaki, kjo është ase, kjo është këse, ka posë shumë paragjikimet shumë ta. Donatin e këm posë bështetit e pe gjithmonë, pëse se donatit e ka posë njëtën mendim, donatit e ka posë njëtën drejtim si one, ka posë dhe me donë njëtën shikim për këtë pasjen, e ka shikut njëtën mënyrë që e kom shikua dhe në e ka pos njëtën mentalitet si temin për që ata bëse edhe sët jemi ku jemi, pëse se e kena dytë me një mentalitet jemi, dytë me një menë e punojmë. Pytja tjetër, bravo që i rekthy një YouTube edhe cila ishte arsye që të shtyju që të rekthesh në bas një kohë. Falënderit shumë për kompliment. Kjo pytje, është pytje shumë e mirë, e cëlla bësi që e kam po ata që më kam për cilë, për një kutë gjatë e kam po që i kom posë pauza, jëm nalë, këm vazhdu, këm postu një 1 muaj ditë, 2 muaj ditë, 3 muaj ditë, taj prap jëm nalë, këm postu një herë 5-6 muaj, taj prap jëm nalë, po, në më thonë, qëtë mund e keni posë që jëm konë me pauza. Për deri një moment që erdhë dhe për një me jaqita pik vetës që dhëtë me vazhdu, donatë ju konë një ndër bështetjet më të mdoje që ju konë posë, cëllë gjithë mu më ka shti që me bu këta, që me bu ata, që këta. Po edhe jena konë zonë me biznes, e kemi zhvillu një biznes me donatën, cëllë ju konë është Kurora Production, cëllë ne kena qelë biznesin të në të porë që tash i ka bu një vjetë gati. E, kena posë të nkuën edhe jënë konë angazhimet e shkollës, jënë konë angazhimet tjera. Nuk e kena posë qaq mundësin e kuës për me punu veç me YouTube. Po, qëta shqyqërzët, orët koha që jena të punu me YouTube, jena këthy, edhe dojna so ma shumë mu këthy, edhe so ma shumë e konë inë.
në këtë platformë. A e mendon se do jesh youtuber i më i fortë në Shqiptari? Ju e mendoj po e shoh të ardhmen me një fjalë? E shoh shumë sigurt që mbrëma shumë pak kohë të shkurt, më i më thonë që kam qenë një njëri ndër youtuberat më suksesshëm, i cili nuk ka mundol. Se bollim në olë dhe sot, mos kot në olë, s'te të nalë se kështë të dhonë, po të nalë se këqitë të kjere. E s'te përë se po të nalë të shku. Nuk o më të nalë edhe besej që shumë për një kutë shkurt këna me konë një ndër qanelat ma të shikumët edhe ma të kërkumët pej audiencës, pej shikuzve. A me ndën që të garri që ku e shmërina Niko? Kjo pytje shumë e vend. Edhe shumë fani. Pse se, qëre, a Niko e ka posë, do me thonë, kohën e vetë. Ka pos audiencën e vet, shikueshmërinë e vet, u servun kohën e vet. Me një fjalë, nuk besoj që më ka rrit audiencën ashtu, pse se kemi pos audiencë që këtë një kutë gotë. Po, e ka pos vaktin e vet Aniku. E ka pos shikueshmërinë e vet. Me një fjalë, ma shkurt. A është e vërtet se Aniku ka femna? I ka pos 5, 2 e kanë lonë, është me 3 jomit. Ta është më mojna i mytë më ndrejset me qatë të dyja, për të këshyrëm, jena procese siper. Jena më nuk me gjithë, me kërejt për problem, ba Aniku shumë probleme për bënë, s'por në ratë. Kur kime bo video me Aniku në dhe shumë dashni për juve, dashni edhe për juve shumë. Kam e post video me Aniku në ku pas kohë, sakson e ceki, po kam e post. Nuk është që kam u largu Aniku, kam e post ku pas kohë. Se jena të doshtë më fokusu me një trend të ri në Kosovë, në Shqiptari me një fjallë, po jemi të punu, jemi të këshyrë, sa ma shumë mi pru senet reja të na. Pse se munguin senet kreative, munguin senet e mirat të na. Pse se për bëm prejnë kam me dinën e video, po vish me Anikon. Pse... Nuk është që e komanda shkallu për nëjë farë arsye, thjesht me dinë është në shkollë, është me angazhume me shkollë, është me fokusu me ka shkollimi njerë për momentin, vjen ku edhe pak që edhe Medina lirohet, tash si do mos pushimet verore që janë kanë mu lirohet edhe Medina, sene. Ka mu, se e zate i thënë një kushere, kushere që të manurit tarët. Ka me posë edhe Medina ku në vetë, do me thonë gjatë verës, cila ka me konë ma fri, edhe kena mu mënu soma shumë me prua edhe Medina në platformë. YouTube-ës, ama nuk është që ka posë në arsye konkrete pse Medina nuk ka marrë pjesë në video të YouTube-ës, po veç Aniku. Pse se Aniku ma i lirë, Medina ma ka angazhime, plus është fund shkollës fillore, është normale se Aniku prapë në fillim. So vjet i ka Aniku? Aniku i ka 9 vjetë, edhe mëj me thonë lirisht që është një ndër fëmijët ma inteligent që ka pru, do me thonë, ku ambe njëftu. Nuk ka, do me thonë, fëmijë ma inteligent se Aniku. Është shumë kreativ, është shumë e komendjen të nkuin, është full energji, nuk ka zi Aniku. A keme bu video me Anikun edhe me Dinën bashkë në erë. Po, kismet, i kena menu ca ideja, kismet pas një kohë, kam ardhë edhe video me Anikun edhe me Dinën bashkë. Më ndodhë që edhe veç Aniku me Dinën, video në ju, të këshirëm ta që më ndodhë. A dhe me blena i kerë, bësi që po, dhe i ka fundi vitit, besoj që kom e mor një kerë shumë super luksës dhe shumë super shpejt, mega luks, një kerë shumë mirë, besoj që fund këti viti kam mor një super video me një super kerë. Për pak për pauzojmë, dhe i të shkoni ju me bu like, subscribe edhe share, bëjenit që janë i najkujna, që të ne edhe ju në përsturje, që janë i bëma një tag në Instagram, edhe jo bëma një follow edhe në Instagram, bëjë një like, subscribe edhe share edhe komentën një video pu është fare dëndë me po. Na që tash përshkuj nga pëndrujnë në lokacionin pak. Se qëtu ambientin njëtë, dëbujmë pak refresh. Pëndrujmë lokacionin, erdhëm të veni e unë, i preferum me donatin, cëllën edhe video në pore fatë mi bua të verë, të një burë një apëtujtuhet. Apru. Limi. Tu pat mi gju me burë, qëtë e pat ashtrem burë në gjutuhet. Kështë e vada rëdzu. Vazhdojna me pytjet. Qëfar mënyre e kështë motivu një njëri që i ka humbë shpresat për rritje në jetë? Pytje shumë e ven. Unë i menoj, qëfar këshile, kësha mujt më jep një njëri që i ka humbë shpresat me jetë, është me posë disciplinë. Se kur ki disciplinë nuk nalësh.
Disciplina është cilësi kryesor i çdo suksesi. Disciplina është cilësi kryesor për arritje, për sukses, për gjitha. Pse mendoj ashtu? Pse? Sepse kur ki disciplinë, ti edhe nëse si gjend, domethënë nuk ki gjendje absolutisht me punu, ti ke më çu, ke më punu, ke më vazhdu ditën për arsye pse si i disciplinuam. Unë për vete ka pas momente shumë besoj që rinia, më ca ne këtemi, pas një ndomjës për një femnës, do me thonë që është një thyrjes të zemrës, pas asojnë ose pas vështirësive njëtë, probleme familjare, probleme financiare, këto dëshpërojnë absolutisht me jetë, i hinë do me thonë rrugve të këshia, hinë bojnë sende që nuk du të mi bu, cëllat e dina që jenë dëmshme për neve, po prapi praktikojnë, na pas disciplinë, e kur gjitë disciplinë nuk nalësh asë njerë. Asunë nuk është që gjithmonë e bëj me qef naj punë, po thjesht kam disciplinë. Nuk është që qohu me çdo mëngjes, full energji, full pozitivitet për me bu një video për YouTube. Është normale mës me pos, po thjesht e dina që qaj është që dëmi me vazhdu. Është një ndërsendet që dëmi me vazhdu të nkuhën disciplinë. Nuk është që e bujna me qef gjithmonë, qohu me çdo mëngjes, kërë qohu me shumë mërzitëshëm, kërë qohu me nervëz. Po prap vazhdojnë e bujna punën pëse se e dina që një ditë kam orë ditë, a që këha me bu me qef. Është normale, thjesht mos u dorëzoni kur, po nëni so ma shumë se veç pa digës bu, tjera qate menën, qate shë, qate menën menja realizuat. Nuk ka absolutisht, domthonë gjithë shka, për momentin gjithë shka në kitë jetë është e mëndshme. Nuk ka astenin dalis absolutisht, astenin dalis. Kështu që mësup një shprej sa vazhdojni punën, so ma shumë. Po nëni so ma shumë, mos e dalni, mos jom një shprej sa të veç vazhdojni. Keni ondra, realizohen gjithë shka. So vetura e ki për momentin e posedim? Për momentin e kemi dhe vetura, tamën për me qelë një rent të kartë. Tamën për me qelë i kim. A kemi ndu me lanë YouTube-ën nëse në rjetë social? Pytje shumë e vend. Ka pos momentin jetë që për një me jena ljodhë dhe për një me kena dorsht me lanë YouTube-ën, rritët sociale me mbyllë, rritët sociale me ju të regu drejt, edhe tash për momentin shumë jem pru për me mbyllë, po thjesht është një shtymje, është një reklam marketing free që bëj për YouTube-ën tem edhe është mirë, se për një me më në mënë, a ma për me qef i kësha mbyllë komplet rritët sociale. Pse? Se rritët sociale më i me thonë në ambientin tonë, në generatën tonë, në ambientin tonë, rrethin tonë, është një ndër arsyet, faktorët mas shumë të që na krijën stres edhe cila që nuk na lijën me menu pozitivisht se na dolin sendet negative, shyrum sendet negative shumë. Edhe kjo për një me është një ndër ndalesat më të mdoja që e kanë në rrjetet sociale. A për YouTube ka posë momente që kena menu me lomë, po thjesht konë gjithmonë ajo... Gjithmonë nuk konë ajo që kena dosht me arrit, gjithmonë veç u nalë që me kujtu atë moment që për një me ke hik të në të vjetë edhe sot që ki mundësin me vazhdu kitë punë edhe me lonë është për një më është morë edhe shkurët e qështë ju të regluva me erët kina po të disciplinë. Kur ki disciplinë nuk i dalen asë të njësën. Dhe fajnë diri për kejtë që më nga svirallë dhe përna folin. A i fejuar. I feju më jëmë, i martu më jëmë, tre fëmi i këmë. Këmë një jetë shumë mirë familjare, jëmë krenor, jëmë babi tri fëmijëve, këtë kjo ishte një imaginat në kokën time. Jo, i më fejum nuk jëmë, as i martum. Përmenim temin këm kohë ale, do të më fokusu në karrierën tem, do të më fokusu në ondrat e mija, do të më arrit njët, ma sporit tani mujna me shiku, edhe pse thujnë kismet të cid djetë, për prap mujna me shiku. Ama për momentin njerë ju më fokusu në vesh në karrierë, jëmë të doshtë full fokus me posë në karrierën temë, edhe njëve. Me cilin klub të futbolit ji? Pitje interesant, futbol nuk këm këshyrë kur gati, fëmina është akur jëmë konë këm këshyrë, po kështë jo, pëse se jëmë fort njëri që këm qef me punu të në kohën, edhe nuk më duke që është normali me nejtë një ure gjysë para televizorit të konë që mëj me dollë, mëj me dollë me punu, mëj me dollë me gjallnu diçka, mëj me shku në studio, me bu një video, me bu një ide për video, se sa me nejtë një ure gjysë para një televizori. Nuk është që mëj me nejtë. Ku shumë një muaj din që du punën shumë, me mujtë, veç dy ure gjëmi kësha bu, tjera të në kuën kësha punu. Ti e shkur të shqip e du punën shumë edhe këm qef shumë e punu,
kam qef të nkuen me kanë janë gëzhum, më nëna të nkuen me gjithë, diçka me punu, mës me nejtë, mës me lonë, trunin më pauzu. Kam qef punën shumë e du. Indë një gjë që ke dëshirë ta kesh, për nuk e ke. Kam sene që alje nuk i kam realizu ondrat mija, po me kohën kanë marrë gjithë se cilla, po besej se cilën pjallu kohës ma mirë, po ko. Ko sene që alje kam ondrat moja shumë, kam ondra pa fundit. Po thjesht kam jorë koha se cilës, dita ditës, ama njerë për njerë, ale jem të punu. Cili prank me në dejtash me nënë që jo konë maj qarti. Pranki me Medine nuk konë shumë i qartë, që më kanë arrestu policia. Ajo jo konë një ndër prankat më të mirë, besej që e këm kanalin temë. Se jo konë për një me video emocionuse, dhe Medina për një me o konë gjendje me sakrifiku vetën, me shku në bërgë për më mbjonë mu. Ajo jo konë një ndër videot më... Ma emocionale, ma të mira që e kom posë, Medina, big love. Saj dënë dënaturës të shikust edhe admirus të videove të mija, i du shumë, se jenë konë ata që cilët edhe kur kom dalu videot një YouTube, jenë konë gjithmonë aktiv, jenë konë gjithmonë të pënu, e kemi një klenë qëto nga. Jenë konë gjithmonë të pënu, do postu, të nkuën, kanë shkru, më kanë pytjen interesu për mu, absolutisht i du shumë, edhe jem falenderus shumë derin qilë për punën që të nkuën keni postu videot mija, të nkuën njeni kom panol, të nkuën aktiv. Falenderit shumë për juve, i dua shumë edhe juve. Ta është pendrojna pak legacionin, se që tu për bajat, i kem edhe dëpytje, pendrojna legacionin edhe... Shkujnë të legacionin tjetër. Uha! Gara njëni të thonë komente krejt, asë për të mund të u ka bëlla. Po t'i bërës, që me bërës? Ma kreativ për më njëmë. Ja nesëm pytje fëtjera, erdhëm lokacion tjetër, mdrum lokacion edhe ullëm në shkollë të famshme të Borora Mizit. Pytja e radhës është, a tjepin dhonë ndër në Gjilan? Pytje e mirë, me vend. Për aty nuk e di, do t'me vesë të shpistë mi. Mas pori pa miratimin e tyne, së më shkaj kërkajet, së kam qef me shku kërka pa miratimin e tyne. Se dhe të bobe e nona jem, buh! Hajde, kënda fëmë! Cili youtuberi maj mirë? Youtuberi maj mirë i cili të nkuën ka punu, të nkuën sunoll, pas gjithë veshtrisive, është aktiv, është i sukseshëm, cili nuk është veç një youtube, po... Punen edhe me sene tjera, është djallë shumë, pike e djallit është. Punëtur ma, dhe i sa s'ka ma, jë mëne. Kush ka me kondi të bërë maj mirë? S'ka konkurencë. A me ndonë me mbyllë YouTube-ën nëse po për qëfar arsye? Njerë për momentin nuk me ndoj me mbyllë YouTube-ën absolutisht, pse së shikom në i far arsye, po në bas një kohë, nëse vjen koha, mas disa vjetë për me mbyllë YouTube, nashtë edhe vjen dita që mbylli, po për momentin nuk kam asnjë menime për një 5 vjet e ardhshme ju, veç e kom menjen me bo sa ma shumë, sa ma shpesh me do një YouTube, mja u sundu komplet rjetet sociale. Me kom ftyre em gjdo rjetë social të mund qëmë. So ka qenë e vështirë të arrish suksesin dhere këtu. Për njerës që njuhin, e din që YouTube-ja nuk është i vetmi sukses që kom arrit, një ndër suksesit e mija që logarit i mas shumë ti u konë hopja e biznesit me donatin, cilë u konë një ndër që e kena posë gjithmon realitet me donatin pe i fmi kërin a konë, pe i të vogël, gjithmon e kena posë atë ndërën tunë, gjithmon youtubera me konë, me posë një biznes tunin, me bu pare zboshku me donatin. Edhe më i me thonë që dheri më tash jena në hopat sigurt, në hopat mirë, hopat ka dalshëm, shumë a mirë buta, i madhi buta ka dhonë një fjallë. Poret e ka dalshme janë ma mirë se poret shëma. A dëna... Se dëna të tek shkru që i butës. Po, thjesht jem të shku në opat sigurt edhe jena duke e mëri qëlimin që ja kena qitë vetës. Po, ondra tuna janë pa fund, nuk kanë limit. A fështir, për fështir u konë shumë, se gjatë rukëtimit të unë kena posë shumë probleme, cëllat jenë konë të lejlejshme, jo probleme fizike me njerëz, amo problemet lejlejshme që nga kanë hosë gjatë rukëtimit. Po, gjithmonë jem shumë krenor që nga ndodhë këtu
Se anë edhe jem shumë falenderus, pëse se soma shumë sprova, soma shumë senet shtira që ndodhin, qa që ma shumë forcuhet njëri në jetë. Edhe jem shumë krenor që e kom donatin nga të vetit gjithmonë. Respekte për donatin më papa kamerës, se gjithmonë e kom pos krat djatë edhe që që e din krejt, unë donatin jena të pandashëm, një kryje kim, jena... Unë e donati ku shkojmë bashkë krejtin, këtë në njojmë për ata që në njojmë e dinë që unë e donati jena të nkohen aktiv njojnë me tjetër në bashkim. Në më dhonë prapë fajnderi donat të dua. Të dua vlavi jem. Se këtë më gjykojnë me qëto vlau jem, po unë i dhëm vlavi jem, se të qishë më ëmëll në duket. Vazhdojnë a pyqen tjetër, donat le kamerën, i gjëve kamerë, ej, oj aral. Cila ka qenë puna andrave kur ke qenë fëmi? Puna andrave të mija ka qenë kje që jem të jetu për momentin. Do më dhonë më punkon shefi vetës, me punu kur du, me lonë kur du, me bëtë qka du, mës me pos, pik njere që më thëtë bën ato, bën e këto, bën ato. Kime ndreqë Golf Joshin që e ke bu aksident. Besoj që i pu shumë shpejt, veç dhejt nga qatë porët sigurimi. Si të nga qatë porët sigurimi, na me erë këna me ndreqë. Të këshirëm thash, besoj edhe pak, besoj që e ndreqëm. Ta e shiesëm për kërë të ri, edhe thuj na veç një pjok i ka vëzit në Gjermani, as të një tjetër. Cili youtuber është maj keqi për menim tonin edhe pse? Respekte, respekte edhe për ty, për youtubera, sështë që kom nëj menim të keqë për nëj njonin, sështë të buh kërko shesh absolutisht youtube, në ashtë aty këtë pakin të buh. Në Kosovë, në Shqipni pëshë që po ka, youtubera, po nuk është që kom nëj një të keqë, kështu me thonë valla që kjo është i keqë për qëtë arsye. Nuk ka se cili kush do që punën, njëm mëse i lumëtër, pëse se kom qef mi po njerës të punu, i du njerës që kanë ambicje për jetë edhe që jem punëtur. Cili vend pëlqen ma shumë? Qitë pytje, s'po kom qef me apë qëtu përgjigjen. Pendroj në lokacionin, po shkujnë me një lokacion ku mi me përgjigjen ma saft. Vazhdojnë, a? U këthym, e ndrum vendin. Mas e ardhë puna pytja tek, cili vend të pëlqen mas shumë të doshta mjo të regu. Vendi që më pëlqen mas shumë të është Prishtina e unë e bukur. Është një ndër vendet që mund është, që është gjithka e mundën, është me një fjallë New York i Kosovës. Që kanë Amerika New York i ne e kena Prishtinën. Për me një temin Prishtinës e kësha ndru për kur të gjëhejshmë butë, pëse se është vend i mundësive, është vend pozitiv, është vend me tëna të mirat Prishtina, do më thonë big love to Prishtina. Qëfar mendimi keni për Taulant Abozaj? Si kera i tjertë që e kam po në TikTok Taulant Abozaj, si që ato e kam po dhe vendem, që ju ka shku nerva krejve. Pa të keqen e kërkujna, pa u fendim pa kur gjithë. Taulant i për njeme kur e kam po, absolutisht i rritim e kam pos. Po, kur e kam pos që shumë aktiv në YouTube, e kam pos që punën të nkuën kur panol, kom shumë respekt për njerë që punojnë panol. Pse se një njëri që është punëtur, atëherë kohë diqka të mirë për tina. Ta Olanta Bozaj qeshë, nuk është jak shyri videot, një tregu drejt, po qeshë, do me thonë që më delë në YouTube, është shumë punëtur, gjithë ditë postën video, kohë ditë që i postën, dy video në dite, halal i kuft, njerë që punojnë, e kanë respektin tem të njëtën. Po në një soma shumë, Ta Olanta Bozaj, kontenti nuk e kom po, po me DNI e ko për gaming, halal i kuft, letë vazhdëm punën e vetë, kur pa nolë edhe që që të po sukses, kam e po se edhe ma shumë sukses në të ardhmen, besaj. Po e përshëndese me dhe shumë Taulant Abozaj. Cilë një youtuber e përkrau ma shumë, pra që shtash nuk është qiko youtuberat e na, Taulant Abozaj e thash që tash nuk është që e përkrau i kështu, po thjesht për një njëri që punën, pse ju me s'me full, se do të me full për këta njerë që punojnë. Halali kuf Taulantit, bravo, vazhdo punën. Edhe një youtuber tjetër që më pëlqen shumë, cili e ka mënyrën e kreativitetit vetë, është Luti Shaqiri që hale punën, ku pas ku e pse se a i merët ma shumë me fakultet, se akum pone, ja akum këqyr videot, që nuk rej, ja akum këqyr këtë videot edhe shumë njën video që kanë kualitet mirë, kanë histori, edhe cilën mësën diçka për tyjnë e gjithmonë. Atëherë, brava, shout out to Luti Shaqiri, punë ma shpesh, po të qitë ma shumë video, pëse se e ko një content që për një me, ko në vujtë e na, kreativitetin e ko. Edhe shpëtim hajdini u pa të konë një ku, po pa të bu shumë dhe daily vlogat mirë, po e nolim as një ku, nuk di arsye pëse qyshtek, po thjesht
i uroj më të mirën për gjithë secilin. Po na vijnë, sa më shumë youtuberë në Kosovë na vijnë, sa më shumë qitni, postoni, bëni video, pse s'është një platformë e cila është e lejuar për gjithë, edhe është një platformë shumë e mirë, cilën mujna me përfitu, mujna me pas dëtornën atë mira, edhe mujna me pas sukses në të ardhmen me ta. Respekt për Anikun edhe për ty, respekt gjithashtu, falënderit shumë për teje. Pyetja është cilën youtuber ose person që i dëshirë me book collab. Pyetje me vend. Nuk është që kam ndonjë preferum, po domethën, për jashtë pu, e kam Casey Neistat, Roman Atwood, me Jake Pauling kisha pasja, po ajo hin karrierë të boksit, Tanner Fox më pëlqen, që kam shikuar gjithmonë. Tjerë s'po di, qëta jenë më të preferum, paga shumë që i shë, i këshyri vazhdimësi. A ki femën? Pyetje mirë, femën, a kom femën? Jo, jëmi përkushtum total në karrierën tem, jëmi përkushtum punën tem, suksesin tem, pse se pomenoj që ma primore kom suksesin njerë, se tjera cene vinë me kohën, po nështë edhe gjatë procesit suksesit, ka morë dita që edhe buna me dikën në sene, po prapë edhe nëse buna me dikën, nuk kom qef me publiku, nuk kom me kom publike diçka. Pse kam qef jetën private me mojtë më privatësi, nuk kam qef shumë me postu, dhe më thonë me ditë njerëzit, se thujnë, senet e mira prishën shumë letë kur ti din shumë njerëz. Qau bu me anisen. Pyetja që mas shumë ti u bu në kanolin tem, a je vet, a je me na i kën? Fiti. Kongë e mirë, shumë aja. Pak na, pak ata, pak ma shumë ata se na. Halal i kovdi për dyshit. A je musliman? Është një pytje cila ka posë shumë bujtë modhe në TikTok, në Instagram, në YouTube e ten. Njerës ka ndosht me ditë a je musliman, a je katolik. Pjesa e kësojnë është, pse ka ndodhë kjo rast, është pytje cila me një video të kaliumen që e kom posë, o kon një ajgore e vogël që nuk o kon diçka me bu ajgore me feja s'kur gjesë absolutisht. Po ka një ajgore thjesht që kam thonë na duhem katolika, unë i përkas fes islame dhe jëm krenar, ndina mirë gjitha, po mbi gjitha kam respekt për si cilën do fe, respektoj maksimum gjdo fe të mëndshme se si cila fe fundit gjith besoj me në zot, edhe thjesht për menin temin mi aftën me ka njëri mirë. Në cëllën fej përket pa ka rëndësi. Me rëndësi me ka njëri mirë, me bo senet mira, e jo me bo diçka keq. A ki kontakt me anisën ma, a s'keni ma shëqni? Shumë për për ju interesojnë, a? Qërë, ma si për ju interesojnë, se për një me u bu ma bëllë. Me anisën, a kena kontakt a jo, është... Falderit shumë që e shikut këtë video dhe në fund. Më sarani me bu like, subscribe dhe share. Për kësi video, shkruni në komente, bëni pyetje edhe mas një kohë, mujin tjetër, do me thonë ku me bu çdo muj, ose çdo dy muj ku me bu, ka një pyetje edhe përgjigje. Mos harroni me bu like, subscribe edhe share këtë content, këtë video, edhe mos harroni me bu follow në Instagramin tem, edhe mos harroni të shkojmë t'i bujmë 50.000 subscribe. Për momentin jena me, gjatë kësoj videos, hale po publiku, jena me 45.000 45.390 ju, se ndru, e që vëna refresh ndru 45.463.000 abonenta. 45.463 abonenta ose për ndryshe që shte mund subscribers. Do me dom bëni subscribe, aso ma shumë t'i bujna 50.100 video nësë është e mundshme, për gjithë shka është e mundshme. Primin e kena për si vjetë mi bu 100.000 subscribe, e di është e mundshme, e di që e bëni jo, pjesht na vinë soma shumë pun, na vinë soma shumë pun, pun, edhe mujna mi arrit. Falënderit shumë që e këshyrt, edhe prapë mësa rëndë ma bu follow në Instagram, që aty vesh 5.000 diçka followers e këm. Shko ma një krejt, bëma një follow në Instagramin tem. Edhe bëja një follow donatit, edhe më zarëni me shku me këqyrë serialin ma të rinë vend, do me thone keni gjithë mund linkun në description të kanalit Kurora CO, cila postuat gjdo javë, gjdo tejtë postuat ka një serial, Tallaverët me Keqen, është një serial komedi, shumë i mirë, për vejti nuk i këqyri shumë serialit, jo ato vetë që prodhujnë ama, po është një ndër serialit për një me, që është shumë e mirë edhe ka nevojë vetëm për përkraje.
kusht mëndi shkoni, bëjeni share, bëjeni kalzojani na i kojna, so ma shumë, tini mujna këtë serial më rritë. Falenderit shumë, shihemi video në radhës. Peace out!